ne pse kemi kërkuar 3 apo 4 herë, pra ne kemi shteruar të gjitha mundësit tona, duke siguruar në fund dhe bazën dokumentare, pikërisht për këtë lloj, për të siguruar pavarësinë e gjykatës, pra që Zoti Berisha t'i bëjë gjykimin e gjykatë e paanshme. Ndërkohë që zonja Elena Gjoka, siç e tham, e kemi provuar disa herë pra gjykatës pavarësisht qëndrimit të gjykatës, pra e njësë gjykatë e kushtetuese me një gënjeshtër, e cila as më shumë dhe as më pak thotë duke keni shteruar këtë mundësi. Ndërkohë që unë kam përdorë dhe një shprehje në atë kohë që kërkesën për përjashtim kësaj gjyqtare do t'ia qepim në palton e saj, që ta ketë me vete kudo që t'jetë, sepse mbas çdo objekti që ne kemi bërë, kërkesa për përjashtimin e kësaj gjyqtare, jo vetëm me rastin e shkarkimit nga KLD-ja, por edhe me raste të tjera njanshmërie që nuk besoj se ka interes tashi, ne kemi kërkuar në mënyrë frekuente. Pra, kjo pjesë ka kaluar, nuk diskutohet. Atëre vim tek pjesa tjetër e vendimit, ajo që është thelbi që duhet të zgjidhë gjykata kushtetuese dhe që është nisur dhe ka thënë. Atëre edhe një herë, antikushtetueshmëria e masës për Zotin Berisha, flasim gjithmonë për detyrimin paraqitje, dhe ndalimin e daljes së shtetit, gjykata e ka quajtur jo proporcionale masën më të lehtë ndalimin e daljes së shtetit dhe ka quajtur proporcionale masën e detyrimit për të paraqitur në polici gjyqësore. Edhe ky është një gabim tjetër, pasi nuk mund të jetë të bëhet një renditje e tillë që një masë është jo proporcionale ndalimit daljes së shtetit, është proporcional detyrimi për paraqitje dhe po proporcionale, si shihe do të jetë edhe arresti në shtëpi. Atëre gjykata ka arritur në korrigjim të ka ndryshuar jurisprudencën, edhe qendrimin ndaj gjykatës evropiane drejtave të njerëzit, ndaj praktikës kuvendare dhe kushtetutës Republikës Shqipërisë, sepse deputetit nuk mund t'i kufizohet liria në çfarë lloj forme të kushtetuta, dhe pikërisht detyrimi paraqitje është një kufizim lirie, sipas gjithë argumenteve që ne kemi paraqitur, bazuar jo vetëm në bindjen tonë të brendshme, por bazuar në gjithë këtë jurisprudencën dhe në gjithë praktikën dokumentare dhe kuvendare të cilën ja kemi vënë gjykatës në dispozicion. Pra, për gjykatën kushtetuese, ndalimi i daljes së shtetit, më falni, detyrimi për paraqitje nuk përbën ka kufizim lirie. Dhe sekondemi, duke qenë se nuk përbën kufizim lirie, gjykata kushtetuese legjitimon spakun, jo vetëm në atë rast, por edhe në gjitha rastet e mëpastajme e në vijim që të drejtohet drejt për së drejti GKK-s për caktimin e një mase të tillë pa marrë autorizimin e kuvendit. Sigurisht që kjo përbën një shkelje flagrante të ligjit dhe një cënim të sigurisë juridike të deputetëve, dhe kjo ul dhe standardet, po flasim e mbrojtjes një deputeti të zgjedhur nga në kuvendin e Shqipërisë. Dhe kjo ka qenë në gjithë pika që ne kemi synuar të provojmë gjykatës, sepse tashmë ne kemi paraqitur kërkesën për arrestin shtëpiak, por gjykata kushtetuese çfarë ka bërë me këtë vendim? Me këtë vendim, gjykata kushtetuese ka legjitimuar kushtetueshmërinë dhe ka legjitimuar moskufizimin e lirisë të detyrimit paraqitje si mas, pra nuk përbën kufizim lirie, për këtë arsye zëvendësimi i masës që është bërë me kërkesë prokurore me vendim të gjykatës nga pikpamja kushtetuese nuk është e pavlefshme, sepse do të thotë nëse gjykata kushtetuese ne kemi dhënë vendimin për detyrimin për paraqitje, duke i dhënë vlefshmëri detyrimit për paraqitje. Ata vleftësojnë nga pikpamja kushtetuese dhe vlefshmërisë së provës edhe arrestin në shtëpi. Ndonse arrestin në shtëpi ka ne kemi ezauruar ankimet në gjitha shkallët dhe mbetet që gjykata kushtetuese të japi një vendim mbi ankimin që ne kemi bërë të dorëzuar në datën 18 të këtij muaji për arrestin e shtëpisë, përdorimi nga ana e gjykatës. Pra akoma nuk ka dhënë kushtetuesja vendim për arrestin e shtëpisë, zoti Gjukute? Jo, akoma në datë 18 të këtij